Zoti kryetar, unë do të flas, mos bërtit. Ja le të marri kohën time, s'ka problem, unë do të flas para rendit ditës kryetar për procedurë dhe nuk kam gjë për të shtuar për sa i përket ngritjes komisionit posaçëm për reformën zgjedhore, mjafton lexohet pika 3, është e qartë dhe shqetësimi që u tha pak më parë, por mund t'ja japësh kolegëve fjalën pa problem, partive tjera. Faleminderit. Urdhëro zoti Shehaj. Ruani etikën, ju lutem. Atëherë, shiko, Taulant, ti e mësuar duke i bërë shqiptarët për budallënj, kjo s'ka dyshim, por është e qartë se për e keni ngritur të komision. Ky komision ka vetëm një qëllim, siç e thash, të zhduki partit e reja. Ky është qëllimi. Dhe këto lojra tuaja që bëni bashk dhe pa përfshira skënd, na dilni me listën ku fusni edhe ne brenda, nuk na bëjnë pis, Taulant. Nuk na bëjnë pis. Por ajo që çudit në fakt më shumë është si nuk vjen turp, si s'të vjen turp fleti për financimin e partive politike. Si nuk vjen turp flisni ju për financimin e partive politike. Si financoni ju fushatat? Ku i gjeni ju ato miliona euro që financoni fushatat? Ku i gjeni? Taulant, ku i gjen para Taulant? Taulant, ku i gjen para Taulant? Miliona euro që harxhoni për media. Doli një lajm para disa ditësh që zvëns kryeministri është hetim për korrupsion. Nuk doli në 90% të mediave, sepse i paguani. Dhe guxoni vini këtu dhe flisni për financimin e partive politike. Tu vitur. Kujdes fjalorin, zoti Shehaj. Zoti Muçi ka fjalën. Atëre, po referojmë fjalës së përfaqësuesit Partisë Socialiste, i cili tha që ngritja e komisionit u bazua në traditën parlamentare. Duhet di se kur është tradita parlamentare për të përjashtuar